Shkëndija u dhesh me merit Superligën e Maqedonisë së Veriut. Për të folur për arritjet e kuqezimeve, do të zhvillojmë intervistë me sulmuesin Rubin Hebaj. Rubin, përshëndetje. Përshëndetje. Një tjetër fitore e rëndësishme, 3-0 përballë Renovës, skuadra e dërgon në 10 pikë diferencën me Shkupin që ndjek nga pas. Si është atmosfera në kampin Kuqezi? Atmosfera është shumë e mirë. Është shumë harmoni në ekip edhe shpresoj që të vazhdojmë kështu deri në mbylljen matematikisht të kampionatit edhe deri në fund. Në lojë janë edhe 7 ndeshjet mbetura, tani presioni rritet edhe më tepër. A ka skuadra potencialin, mundësinë për të vazhduar, për të mbajtur këtë ritëm dhe për të ta mbyllur matematikisht, për le ta themi, përpara kohe kampionatin? Unë besoj që mund ta quaj presion, më shumë është përgjegjësi dhe ne jemi të qetë, domethënë çdo ndeshje, dim cilësinë tonë dhe mendoj që do arrijmë të fitojmë dhe do vazhdojmë të fitojmë deri në fundin e kampionatit, sepse e kemi mundësinë, cilësinë edhe pse jo. Ju bashkove Shkëndijës merkatun e janarit nga Teuta e Durrësit, a je përshtatur, si është situata? Ke luajtur pak minuta, 7 ndeshje, me gjithë atë nuk e qënë titular. Por në këto takime ka rritur të shënosh një gol dhe t'japësh 2 asiste. Qunat më kanë prejtë mirë me thamë drejtën edhe gjithë stafi, klubi, drejtusat edhe jam ndje shumë mirë, jam ndje si në Shqipëri, si në shpinë time, sepse normalisht edhe këtu flitet Shqipë. Dje që njerëzit në Tetovë shumë i ca flasin në Shqip, edhe nuk kam pas shumë vështirësi në fillim, do me thënë si që mund kem pas në vetet e tjera. Po, mendoj që minutat i kam marrë, mendoj që kam bo mirë, nuk është se letë themi kam pas ato minutat që mendoja që do kisha, po gjithsesi ekipi po fiton, qunat po luajnë shumë mirë dhe shpresoj të mbajmë të ritëm. Si ekipi, si dhe unë të vazhdoj të shënoj dhe t'jap asist të ndihmoj ekipin që të arrim sa më shpejt objektivin që kemi. Megjithatë, kam përshtypjen që në aspektin personal nuk i e kënaqur, prisje më tepër nga vetja, të paktën edhe në komunikimet që ne kemi patur kohët e fundit. Po, gjithmonë ambicia dhe dëshira është shumë e madhe për të arritë sa më shumë individualisht edhe kolektivisht, po shpresoj që për të bëjë gjatë mirë duhet me pritë, me duru dhe me punu shumë fort që të arrish. Dhe këtë gjë po bëjë dita ditës, shpresoj të bëjë sa më mirë në të ardhme. Duhet bëjmë pyetje sa i përket, le ta themi, kualitetit të kampionatit Maqedonas. Ku ndryshon nga i shqiptar? Ku e ke padur ti më të vështirë të luash dhe të shënosh? Në fakt, në Maqedoni bëhet një futbol pak më i hapur se sa në Shqipëri, ka më shumë raste, ka më shumë goditje në port, ndoshta edhe pse ne jemi Shkëndija dhe kemi më shumë cilësi se ekipet e tjera, po mendoj që në Shqipëri bëhet më lojë fort në mesin e fushës, sepse shumë ekipe janë afër njëra tjetrës dhe nuk ka shumë diferenca. Do të vazhdosh të qëndrosh pjesë e Shkëndijës edhe për sezonin e ardhshëm? Mu më mbaron kontrata në fund sezonit dhe kam një opcion që ta rivazhdoj për 2 vitet e tjera, por besoj që me kalimin e kohës dhe nga fundi kampionatit do bisedoj dhe me menagerin tim, Francin, dhe mendoj që do vendos dhe do shoh se çfarë do bëj në të ardhmen. Rubin, aty tek Shkëndija ka shumë shqiptar, megjithatë me kë shoqërohesh më tepër që harxhon kohën, le ta themi atë kohën e lirë? Kohën në fakt harxoj me gjithë. Gjithë jemi një grup edhe shumë shpesh dal me pothuajse gjithë çunat e ekipit. Më kanë prejtë shumë mirë si që thash edhe më përpara dhe ndihem shumë mirë, si me thënë, ndihem si në shpinë time dhe pothuajse me gjithë, edhe me Brunën që është nga Shqipëria, edhe me trajnerat, edhe me çunat që janë nga Tetova, po edhe me lojtarët që janë nga Maqedonia që nuk flasin shqip. Me gjithë dalim, pim kafe, kalojmë kohën e lirë dhe kështu. Rubin, dua të pyes, edhe pse jeni në moshë të re, ke ndryshuar disa skuadra, Vllaznia, Domžale, Partizani, Vorskla në Poloni, por edhe Teuta dhe së fundi tek Shkëndija. Jam kurios, pse ndryshon kaq shpesh ambient? Po, të drejtën kam pas dëshirën gjithmonë që t'jem titular dhe në momentin që e kam pas
nuk do m'jepet mundësia në vazhdimësi dhe unë si lojtari i ri do me thonë kam nevoj për shumë minuta që të tregoj veten. Gjithmonë kam kërkuat dhe ekipin që do m'japi sa më shumë minuta tjetë e mundur dhe bëja të sezonin e mirë që të bëj një hap më të madhë karierën time. Për të bërë të hapin e madhë, le themi, kombëtari në Nderon, e ke menduar në njëri që t'jesh pjesë e Kuqezinjve? E mendoj çdo ditë, çdo kush e ka qef me lujt me kombëtarin në vendit vet, po mendoj që duhet më përpara të bëj mirë te klubi im për të arritur kombëtarin, sepse kombëtari aty është për gjithë, kush është më në formë, kush në rastin e sulmuesve, kush bën më shumë gola, kush është më in për momentin, mendoj që thirret nga përfaqësuesia dhe e mendoj e ndëroj çdo ditë, shpresoj që një ditë sa më të afërt të arrij dhe të luaj për kombëtarin e vendit tim. Rubin, dalim edhe pak tek Shkëndija. Dua të pyes për marrëdhënien me trajnerin Gjoka, si është servitja me të, sa seanca servitore punoni në ditë, ndoshta përgatitesh edhe individualisht për të patur një formë më të mirë në fushë. Na zbulon diçka më tepër. Po shumë e mirë si me profesor Nestin, si me profesor Fationin, po edhe me stafin, pjesën tjetër të stafit, do me thënë është një marrëdhënie shumë e mirë që kemi gjithë lojtarët, jo vetëm unë. Edhe ne stërvitemi shumë, sidomos ne lojtarët që nuk kemi shumë minuta, gjithmonë kemi përgatitur atletik dhe zëvendës trajnerin, Fationin, që meren me ne më shumë, do me thënë, sepse kemi nevoj për atë stërvitjen që nuk e konsumojnë vetën në ndeshje. Edhe ka raste që mund bëjmë dhe dy seanca stërvitore në ditë, por shumica e ditëve janë me një seancë, ndonjëherë më të zgjatë, ndonjëherë më të shkurtër. Gjithsesi, gjithmonë e bëjmë atë në varësitë ndeshjes për të qenë sa më efikas në ndeshje. Ronaldo punon edhe individualisht, po ju përgatiteni para pasi përfundoni seancën stërvitore me skuadrën, le ta them, duke bërë gjuajtje në port ose sprinte. Zakonisht për para stërvitjes jemi një pjesë shumë e madhe e ekipit që bëjmë ushtrime në palestër për të përgatit trupin për stërvitjen dhe mrapa pastaj normalisht mund të vazhdojmë të rrim më shumë minuta, nga një rrim dhe profesori me ne, nga një rrim dhe vetëm, çdo kush në pozicionin e vetë dhe që të përmirësohemi, të arrim lartë më lartë dhe të bëjmë sa më mirë në ndeshjet javë pas jave. Rubin, në fund dua të ndalen pak të kategoria superiore. E ke ndjekur, Teuta ishtë skuadra juaj e fundit u dhejsh superioren, por në Garësh e Vllaznia, Partizani, skuadra me cilin ju keni luajtur. Nuk e di nëse i ke ndjekur, le ta them, ndeshjet e fundit të bregdetarve, çfarë ju ka bërë përshtypje nga kampionati shqiptar? Në fakt, e kategorinë superiore nuk është se e kam ndjekur shumë këto momente, sepse po thuj që kemi pas ndeshjet në të njëjtat orare. Gjithsesi kam ndjek rezultatet, i kam ndjek që Teuta doli në vendin e parë. M'bjen mirë që kampionati shqiptar është bërë kaq i fortë me shumë ekipe që luftojnë për titullin. Edhe shpresoj që në fund ta marrim më mira. Teuta, me Teutën kam luajtur, me Partizanin kam luajtur, Vllaznia qyteti im, si me thanë, edhe shpresoj që ta marri më e mira, kush ta meritoj. Mirë, Rubin, kemi mbritur në fund të intervistës, falenderoj që ishe pjesë e Sport Magazin. Falenderoj shumë.